Mërgimtarët kanë nimu ma shumë, menoj une. Tash janë të nimu ma pak se për një mena në Kosovë si na të pas asna nevoj ma. Krejt po punojmë vetë, po i bojmë vetë. Për një me mërgimtarët na kanë ndihmu dhe nuk ban mja hup. Po edhe këta në mërgim që janë këtynve të Kosovës nuk ban mja hup se edhe ata kur kanë ardhë për atë jetë, kanë ardhë në Kosovë të na. Kur pe bojmen holle holl, pare në Kosovë kom qu boll, nimon dimër, nimon ver, kur s'ëm tha faleminder. Po besoj që shumë mirë ja nise, kështu që po vazhdojna direkt me qëtë kongë. Po e diskutojna pak se qysh ka ardhë ideja e kësaj konge edhe kush e qenisi këtë tekst kësaj konge. Atëherë unë për herë të parë po them që jam kontratë me produksionin Flora. Është kontratë 5 vjeçare, po nuk e kum cek ma herët. Është hera parë që po them këtë të ti. Edhe ideja o kanë e tynve, normal, edhe unë si këngëtare e kum vendos që me ba kongën, më ka pëlqy. Edhe pse ka pas pa komente kështu negative, po ka pas edhe pozitive. Po pozitivet janë kanë nga ana e mërgimtarëve ma shumë, kurse negativet janë kanë prej këtynve në Kosovë. Qysh erdh ideja me bo një lloj të këtij teksti? Të pas parasysh që na e dina që mërgata të na herët na ka nimu dhe vazhdon me na nimu neve që jetojna në Kosovë. Po, këta e kanë edhe tekst shkruesin e vet, a dhe kanë krejt sanet e veta që i bajnë kongë, që e krijojnë kongën, edhe unë e kum ngu kongën, edhe me njëherë si e kum ngu më ka pëlqy, edhe normal veç e kum pranu. Nuk e kum prit asun që ka me pas komente negative ose pozitive, e kum prit që normal ka mungu edhe më ka pëlqy, thjesht. A pat komente të atij llojit të e mendu që edhe ti mundesh më konë të jetu jashtë edhe keni bo tekstin edhe me përshtat me individit? Po, ka pas që më kanë shkru edhe privat, që pse e ki ba këtë kongë, ose ka pas që më kanë shkru që e ki ba shumë kongë të mirë, vazhdove që si kongë bën, po mu sot që më ka pengu edhe nëse foli negativ kështu, se normal është realitet edhe qështu tash, unë s'kam shkam ju ba, edhe unë veç e kum knu si këngëtare, po më ka pëlqy edhe mu. Kur po e thu që është realitet, a menon që për një me në Kosovë ka një mu tepër shumë e nuk ja u kemi ditë? Unë menoj që ja kena ditë, po në varet tash, se ma herët mërgimtarët kanë nimu ma shumë, menoj une. Tash janë të nimu ma pak se për një mena në Kosovë si na të pas asna nevoj ma. Krejt po punojmë vetë, po i bojmë vetë. E nashta është pak edhe që kja që ju ka pengu këtynve në Kosovë, që ata ju kanë nimu e këta s'ja kanë ditë. Cilat kanë komentet, po më intereson për ato komentet pozitive, se çka të kanë thonë kur është publiku konga. Se janë ato komentet e para dhe që ato na bin në sy, po më intereson cilat kanë qenë ato. Komentet pozitive janë ato që thojnë prej mërgimtarëve, prapë, se këtu në Kosovë nuk kum pas shumë komente pozitive. Janë kanë shumë mirë që të kongë që e ki ba, o ka na pëlqen, qashtu është realitet çka ki fol. Edhe normal unë e nina mirë, kur e di që edhe unë është realitet, po nuk e pranojnë. E cilat kanë qenë disa prej komenteve negative, ndoshta na një ashtu që të kam edhe në kry. Po s'po di, ma shumë ka pas qashtu që e cejke ti, tu nis pi familjes, edhe ti e ki pas familjen ose ku di unë, qëto janë kanë mas shumë te. A keni ju familjarë që i keni që jetojnë jashtë, po më intereson që ka të ata? Kam familjarë që jetojnë jashtë, kam familjarë që kanë ndihmu, qysh është edhe cekt në kongë, po kush e kupton këtë tekst, kësaj konge, është okej. Edhe unë kam qef me cek që në fund, prap se prap, jo mu përqa në mës vete. Se aty në kongë thot që nuk janë si përpara, nuk janë t'ju nimu si përpara, po unë tham që dohet prap m'ju nimu, prap mos me ba përqamje. Për një me mërgimtarët na kanë ndihmu dhe nuk ban mja hup, po edhe këta në mërgim që janë këtynve të Kosovës nuk ban mja hup se edhe ata kur kanë ardhë për atë jetë, kanë ardhë në Kosovë të na, adin. Kështu që mos me ba përqamje mes veti e kështu mu ngacmu me këtë kongë, se nuk është konga mu ngacmu, është kongë e mirë. Kështu që veç ndëgjojeni. Po, ndëgjojeni, shijojeni. Kështu që kjo ka qenë e dyanshme, qysh e the edhe te, kur kanë ardhur ata këto i kena prit na, kështu që kjo kon arsyeja edhe që kur kanë ardhur ata i kena prit na. Kur kena shku atje, ata na kanë prit, adin është nuk mundesh mi qitë keq, as këta të Kosovës, po as ata atje, se edhe ata kanë ndimu. Edhe po që tash sa herë je të shku te atje, tash po të presin ata atje ma mirë, puna e kongës. Po, garantum presin, hala s'um ka ra se konga u ba tash një muj, as një muj nuk i ka. Po më presin garant ma mirë. Këta në Kosovë s'po më lajnë rahat, po ata atje nashta ma qelin derën. Provoj e shkatje nashta. Po, nashta.